Ministri Mjedisit Lefter Koka shprehur sot kundër përfshirjes së gazit të lëngshëm për makinat në skemën e aksizës, e cila rrit çmimin e këtij produkti për konsumatorët. Gjatë prezantimit të buxhetit të ministrisë së tij për vitin e ardhshëm në Komisionin Parlamentar të Veprimtarëve Prodhuese, Koka tha se rritja e çmimit do ndikonte negativisht në luftën kundër ndotjes së mjedisit. Ai tha se vetëm 3% e mjeteve në Shqipëri përdorin gaz dhe një masë e tillë do ndikonte negativisht në stimulin për përdorimin e këtij produkti. Në fjalën e tij, ministri Koka theksoi se buxheti i Ministrisë së Mjedisit për vitin 2017 në tërësinë e tij shënon një rënje krahasuar me një vit më parë. Kjo për arsyen se zëri i sektorit të pyjeve në mesin e 2016-s kaloi në pronësi, menaxhim dhe administrim të pushtetit vendor. Ministri Koka theksoi në prezantimin e këtij projekt buxheti se problematika e shtrirë në të gjithë sektorët e mjedisit, trashëguar në mjedis për më shumë se 2 dekada, kërkon një mbështetje më të madhe nga buxheti i shtetit. Por vëmendja që i ka dhënë qeveria shqiptare në këto 3 vite, me rritje disa herë të buxhetit krahasuar me vitet e mëparshme, tregon qartazi se mjedisi sot ka një rëndësi të veçantë.